Një ditë para mbajtjes së samitit të procesit të Berlinit, Kryeministri Rama dhe Presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen çelën regjistrimet për vitin 2024-2025 për 31 student nga i gjithë rajoni dhe jo vetëm, Bashkimi Europian do të mundësoj 15 bursa për të studiuar në Kolegjin e Europës. Ku jemi. Këtu, sot, duke krijuar në fakt themelet e degës së tretë të Kolegjit të Europës këtu në Tiranë. Pra ne e mbajtëm fjalën. Ishte vërtet kënaqësi e veçantë për mua që të lançonim pikërisht çeljen e procesit të regjistrimit të studentëve të Kolegjit të Europës në Tiranë për vitin akademik 2024-2025. 31 student do të jenë pjesë pra e kurset master, por unë kam kënaqësin që t'ju njoftoj që do të kemi një paket financiare me bursa për studentët e Ballkanit perëndimor. Do të kemi 15 bursa gjatë 3 viteve të ardhshme. Por unë besoj fort që Europa për ne, më shumë se sa të gjitha këto bashk, ka të bëj me dijen, ka të bëj me të mësuarit se si të gjitha problemet që kemi trashguar nga e shkuara, t'i zgjidhim, si të gjejmë mënyrën e duhur për të ndërtuar institucionet tona, si të transformojmë atë çka është më e rëndësishmja për një vend të ri në këtë sfidë si ne, dijen dhe shtetin. Jo çdo samit është përvojë e paharuar kur vjen fjala për mikpritjen, është thjesht standard evropian, por këtu mikpritja është e një tjetër niveli. Kështu që kemi mësuar prej jush, jo, nuk mund të mësoni prej nesh, jo vetëm se, jo sepse nuk mundeni, po sepse s'keni nevojë. Të gjithë do të vinte samitet tuaja, përgatituni që të ktheheni te bashkimi juaj europian me ca kile më shumë se sa arritët, sepse derim tani Shqipëria nuk është vendi ku mund të mbani dietë.